Bankat kanë rritur financimin e bizneseve në gjithë sektorët e ekonomisë, por rritja më e lartë vjetre në sektorin e tregtisë. Kredia për këtë sektor u rrit me 13%, dy fishi normës së rritjes së vërejtur në pjesën e dytë të vitit 2023. Referuar dhënave të Bankës së Shqipërisë brenda sektorit të tregtisë, vërehet një kontribut i ngjashëm me vitin e kaluar të degës së turizmit dhe një kontribut i rritur nga dega e transportit. Ndërkohë, një ndikim pozitiv në rritjen e portofolit të kredisë për biznese ka dhënë edhe sektori industrisë, dhe ritmet e rritjes të së cilit prej 10% rikthyen në terren pozitiv kontributin e këtij sektori. Brenda sektorit është dega industrisë përpunuese e cila fitoi më shumë financim nga bankat. Po ashtu financimi i bankave për biznese dhe sektorit ndërtimit ka qenë pozitiv dhe i qëndrueshëm. Kredia për këtë sektor u rrit me 6%, një normë kjo e ngjashme me mesatarën e 6 muajorit të 2 të vitit 2023. Kreditimi për sektorin e bujqësisë shfaqi rritje dyshifrore prej 12%, megjithse në rritje kontributi i tij ndaj rritjes së kredisë për biznese është pothuajse i papërfillshëm. Banka e Shqipërisë në analizën e saj vëren se këto zhvillime në portofolin e kredisë për biznese janë përgjithsisht në linjë me aktivitetin ekonomik në vend.